Po, në fakt, deklarimi i qeveritarëve gjithë nomenklaturës tregon ose një naivitet në diplomaci, ose një manipulim të qëllimshëm, sepse në raportin e Dora Bakojanisit, qëndron qartë se hapat konkret duhet të ndërmirën sa i përket asociacionit për aplikimin apo antarësimin e Kosovës në Këshillë të Evropës. Pra nuk është ndonjë befasi, por ja që qeveritarët edhe pas publikimit të raportit të zonjës Dora Bakojanis kanë vendosur që të dezinformojnë apo janë të më thënë të pa aftë të lexojnë mesazhet diplomatike të cilat janë shumë të qarta në raportin e zonjës Dora Bakojanis. Nëse dëshironi mund t'ja u lexoj atë paragraf, edhe aty thotë që të më thënë formimi i asociacionit apo vendimi për formimin e asociacionit duhet të qëndroj, duhet të jetë në një nivel prominent sa i përket në raport me vendimin e Komitetit të Ministrave për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. E këtë çështje më gjatë se kanë përmendur, pra edhe në dy raste, edhe presidenti francez Emmanuel Macron, ku pra në një bisedë telefonike me kryeministin Kurri thosë se në kontekstin e aplikimit të Kosovës në Këshillin e Evropës kërkohet progres më i shpejtë, derisa edhe në një bisedë telefonike sot me ndërmjet kryeministrit vendit Albin Kurti dhe kancelarit gjerman Olaf Scholz, pra nga kancelaria, thuhet se ai ka nënvizuar rëndësinë e hapave konkret drejt themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Në anën tjetër, në të dy rastet, zonjana kryeministri vendit Albin Kurti ka kërkuar që të ketë mbështetje të Kosovës drejt antarësimit në Këshillin e Evropës pa para kushte shtesë sa i përket këtij rrugtimi. A mendoni se këto shtete potencialisht do të lçojnë pe, thënë popullorçe, në raport me Kosovën, të paktën në këtë fazë ose në këtë kërkesë për antarësimin në Këshillin e Evropës? Nëse e shohim kryeministrin Kurti, ai gjithë diplomacinë e tij e ka vendosur në parametra se çfarë kërkon ai dhe në parametra se çfarë ai kurzon të tjerë, dhe në fund të gjitha vendimet që janë marrur, analizoni, janë rezultat i pazareve, të më thënë është diplomaci e kryeministrit Kurti e pazareve, pra pazar, si kurse vendimi për manastirin e Deçanit, të më thënë është, të më thënë diplomaci e pazareve, të më thënë mune marrë një vendim dhe ti e merë një vendim. Pra nuk ka qasje parimore edhe për kunder trumpetimit se ai do të ketë një qasje parimore si në dialog edhe si në të gjitha raportet sa i përket ndërkombëtarve. Pra, kryeministri Kurti përkundër çfarë deklaron ose nuk e kupton ose qëllimisht dezinformon, sepse ai nuk mund t'i vë kushte apo t'i tregojë shteteve tjera. A është e drejtë ajo apo jo, ajo është çështje tjetër. Por në botën reale e drejta dhe realia dallojnë. Dhe në rastin konkret, cilat mendoni se do t'jen hapat e këtyre shteteve? Pra ju mendoni se në votimin e radhës, pra në Këshillin e Ministrave, Kosova nuk do të marrë mbështetjen? Po sa e kam lexuar raportin e zonjës Dora Bakojanis, me 22 mars kam deklaru se kurzimi është asociacioni edhe për kunder faktit që edhe mas, publikimit e raportit, janë deklaruar të gjithë, shikoni statuset edhe deklarimit e tyre, që nuk ka një kurzim tjetër. E para ishte që nuk ka kurzim për, para një vite ishte se nuk ka kurzim për Deçanin, do më thënë tokat e manastirit Deçanit, kjo ishte deklarim publik, shikoni, tani kanë thënë që nuk ka për asociacion, pra janë deklarimit publike, pra prapë i them, ose këta janë të paditur, ose janë duke manipuluar, sepse kjo po i kushton Kosovës. Duhet të jemi racional në qasjen tonë, të shohim se ku kemi kapacitete të bashkëpunojmë, sepse, shikoni, Këshilli i Evropës, une e kam themelu misionin e Kosovës pranë Këshillit të Evropës. Këshilli i Evropës e ka një fjalor special të veçantë, dhe në kuadrë të këti fjalorit duhet të kesh, dhe më thënë, pak një hori themelore që ta lexosh një raport dhe ta dish se çka do të ndodhë pas publikimit raportit. Dhe tani po e shohim se nuk është lexuar ky raport kujdesshëm dhe nuk është lobuar si duhet, por në anën tjetër edhe reflekton një
mungesë totale të besimit të shteteve perëndimore në kryeminë e SBA-s në qeverinë Kurti, sepse qeveria Kurti ka taktizuar në çdo vendim strategjik në raport me këto shtete. Dhe tani ka një mosbesim të thellë dhe mos të harrojmë se kryeministri Kurti është kryeministri i vetëm për jashtë Lukashenkon edhe Putinin, i cili është nën masa apo sanksionet të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Krasim i rënd ky zonë? Jo, nuk e krasova me Jo, flas në aspektin pra të një grupëzimi, pra nëse ata që e kanë vendosur Kosovën nën sanksionet të BE-s, ata e kanë